Këto janë nuset e mia. Cëndë e këshësh me e mirë se tjetra. Kjo është e madhja. Me në të timu martu. Hajt ka zënë njeri qësh është i qërë me beka. E pranua? Jëmë dupë super, mi qikës? I këmë thonë edhe ma herët mirë se edhe në klubin e Heathrow. Këtër i shonë, Ljabi më lidhë men. Pse më e më lidhë men? Pse? Pse martohet? Jena gëzu, jena gëzu, jena bëmë e ljotë.